Shqipëria dhe Malezi ndërkohë po bashkëpunojnë për lehtësimin e lëvizjes së lirë të shtetasve dhe mallrave duke përmirësuar infrastrukturën rrugore që përshkon dy vendet dhe duke hapur pikalime të reja kufitare. Investimet për këto projekte janë realizuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me fondet të Bashkimit Evropian. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo përgatiti kronikën. Malësia Malle është bashkia me vijën më të gjatë të kufirit me Malin e Zi, por edhe me numrin më të madh të pikalimeve kufitare me vendin Fshi, atë të Hanit të Hotit, Vermoshit dhe pikalimin më të ri kufitar, atë të Grabonit, i cili ende nuk ka filluar të funksionojë. Rruga që shkon drejt pikalimit kufitar të Grabonit sapo ka përfunduar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me fondet e Bashkimit Evropian, dhe nga dita në ditë pritet që edhe ky pikalim i ri kufitar me Shqipërisë dhe Malit të Zi të nis nga funksionimi. Ndërkohë një segment tjetër i rëndësishëm rrugor ka përfunduar prej të paktën 3 muajsh në Malësi të Madhe, edhe ky ndërtuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me fondet e Bashkimit Evropian, Qeverisë Shqiptare dhe Bankës Gjermane për Zhvillim. Megjithëse ende pa inauguruar, rruga e re që lidh Tamarën me Vermoshin, Pladhën dhe Gucin ka mundësuar lëvizjen e lirë nga skaji më veriori i Shqipërisë. Kryetari i Bashkisë Malësi e Madhe, Tonin Marinaj, thosë se ndërtimi i rrugës së Grabonit dhe asaj të Vermoshit mundëson lidhjen e dy pikalimeve kufitare me Malin e Zi, duke lehtësuar edhe një komunikim më të mirë jo vetëm të shqiptarëve që jetojnë në të dy anët e kufirit të sotëm shtetëror. Dogana e bashkimit me doganën e Grabonit, pra komplet lëvizja bëhet nëpërmes së këtij territorit, ku shkurtohet një rrugë jashtëzakonisht e madhe, dhe qoftë Plava e Gucinja, por edhe Kosovare, persona të tjerë, dhe me thonë që qoftë edhe për turizm, për shiju natyrën e Kelmendit, pritën të ketë edhe zhvillime të reja, ku përbohet projekti për të mulu kretat, zonë turistike dhe me energji elektrike 24 orë, ku vërshësit kanë kënë të jashtë zakonshme. Gjatë viteve të kaluara, rruga Vermoshit blokoi me muaj të tërë nga të bora, ndërsa me ndërtimin e rrugës së re, është shmangur izolimi i banorëve të Kelmendit gjatë periudhës së dimrit. Ndërkohë edhe banorët shprehen për mundësitë e reja të komunikimit dhe zhvillimit në këtë zonë të Alpeve Shqiptare. Kjo rrugë ne na ndihmon shumë. Aktualisht që sot këtu ku ndodhemi është pra debor dhe këtu unë që të kalojnë mbi 10-15 makina sot. Dhe llogoritë do të thonë kje parasysh në ditët e ardhshme siç janë koha e verës, dhe kjo ne në animon edhe ne, sepse edhe ne levisim dhe dalim në Pladhë, në Gucinj, deri në Berand. Dhe shpresojmë që dhe në vitet e ardhshme të ketë sërisht investime nga qeveria shqiptare në këtë zona. Në fillim të shekullit kaluar, një pjesë e Malësisë së Madhe mbeti jashtë kufirit të sotëm shtetëror të Shqipërisë. Ndaj kryebashkiaku Marinaj thotë se ndërtimi i rrugëve dhe hapja pikalimeve të reja kufitare mes Shqipërisë dhe Malit të Zi është një mundësi e mirë jo vetëm bashkëpunimi mes dy vendeve shi, por edhe komunikimit mes malcorëve të Malësisë së Madhe. Fatkesisht ne na një bashki që kufizon në tërësi me njerëzit tanë, pra me shqiptarët ose më mirë me thanë me malësort e Malësisë Madhe që janë në Malëzi. Kuptohet që impakt jep për krejt të palë, por jep impakt të veçant edhe për malësort e Malësisë Madhe në tërsi, ku do që janë që nga Lezhë e Mazan. Pra rruga i ka kriju një fërmarje konkrete njësisë administrative të Kelmendit. Për Zërin e Amerikës, nga Malësia Madhe, Plum Sulo.